Kandidatja e Partisë Socialiste për kryetare të Bashkisë së Tiranës, Ogerta Manastirliu, në vijim të takimeve me banorët e qytetit për të ndarë vizionin e saj për Tiranën, zhvilloi një bashkëbisedim me gratë dhe vajzat e njësisë numër 9. Duke folur për filozofinë që udhëheq vizionin e saj për Tiranën 2030, Manastirliu ndal te rilindja urbane 2.0. Ky operacioni që po ndodh sot në Tiranë, i çlirimit të hapësirave publike, nuk është asgjë tjetër veçse një përpjekje madhore, dhe më besoni është një përpjekje madhore për të kthyer hapësirat njerëzve. Dhe që jo vetëm do t'ja kthejmë, po do të bëjmë të mundur që në çdo lagje, se ato lagjet aty rriten komunitetet. Është sikur se është në shkollë, te klasa. Aty zhvillohen mendjet, edhe rriten njerëzit, bëhen qytetarë të mirë. Dhe ne do e fillojmë punën nga lagjet. Dhe lagjet duhet që tashmë të riorganizojmë me modelet më të mira. Kemi një plan për Tiranën. Tirana 2030. Dhe Tirana 2030 do të jetë qyteti ku jo vetëm rilindja urbane 2.0 do ta ketë shndruar qytetin dhe lagjet e tij në hapësira të cilat i shërbejnë njerëzve, i shërbejnë komunitetit. Në zona ku ne kalojmë kohën më të madhe dhe është pikërisht ky kati 0, kati për dhe, aty takohemi, ne aty pim kafen, aty ndajmë hallet, shqetësimet, gëzimet, ndajmë përvojat me njëri tjetrin. Ai kati 0 është kati më i rëndësishëm i shtëpisë tonë të përbashkët i Tiranës. Dhe ky është kati që ne duhet të kujdesemi edhe më shumë, duke filluar nga pastrimi, nga gjelbrimi, nga këndi i lojrave, nga koshi i basketbollit për të rinjt, nga aktivitetet kulturore që në çdo lagje duhet shëtisin, sepse jeta kulturore nuk ndodh vetëm në qendër. Duhet ndodhi aty ku jetojnë njerëzit. Kandidatja e Partisë Socialiste theksoi se programi i saj për Tiranën 2030 synon mbështetjen e çdo komuniteti në bashkëpunim me qeverinë dhe me qytetarët.